të hapen bastet sportive. Kjo në fakt është një kërkesë fillimisht e përmendur apo e bërë nga presidenti i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar zoti Fidel Ylli, më pas edhe nga Federata Shqiptare e Futbollit, nga kreu i saj Armand Duka dhe president të klubeve të skuadrave shqiptare, dhe kërkohet në fakt që pjesa e tatimit apo të ardhurat nga hapja dhe legalizimi i basteve të shkojnë për sportin në vend, klubet sportiva apo edhe për sportistë të veçantë. Kjo ka nisur dhe ka shkaktuar sërish një debat. Në fakt, salonet e basteve sportive ka diçka të 4 vite që janë mbyllur dhe drejtuesit që kanë kërkuar diçka të tillë kanë pasur takime edhe me ministrin e arsimit dhe sporteve zonjën Kushi. Dhe diskutimi bëhet që mund legalizojmë vetëm bastet online. Por këtë do të kemë mundësi që në këtë moment të diskutojmë me zotin Artan Shyti, ish kryetari i shoqatës së basteve sportive, ish zëvendës ministri i sporteve dhe zëvendës rektori i Universitetit Barleti. Zoti Shyti, mirëdita, kënaqësi që jemi sërish së bashku. Bëra prezentimin, sepse le temi është eksperienca dhe ekspertiza e nevojshme për diskutuar diçka të tillë. Por së pari do të them, ndoshta të gjithë i harruam, sepse ato salonet e basteve sportive, lokale, si duash mundi quajmë, i kishim të freskëta, duke sikur momentalisht i harruam, edhe pse ndoshta online në mënyrë të palishme edhe mund vjojnë të luhen. Si e mendoni dhe pse vjen pikërisht në këtë moment kjo kërkesë? Është nevoja sportit që ka vërtet për para, apo ka diçka tjetër? Po nëse është diçka tjetër, do më dhe nëse qeveria ka ndërmend që të ri trajtoj bastet sportive dhe ka nevoj që të ketë një shtys nga komuniteti sportit, kjo është pozitive dhe mund quhet që e ndodhë. Nësa, sporti kujtohet që të hapi një temë, që është tema e financimit në mjetë basë, në kur sporti vetë, në mënyrë të qartë, nuk u angazhua fare për të treguar që qeverisë ku vendosë të mbylleshin, që nuk duheshin mbyllur, që mund përdoreshin të tjera alternativa rregulluese ligjore, që këto fondet shkonin më tepër për sportin, që të organizojnë ndryshe dhe më pak dëme për kategorinë atyre që e kanë nga vesë e kanë thyer në një smundje bastin, siç është domethënë e dim që ka një kategori të tillë gjithmonë e cila thonë që vazhdon e luan në të njëjtat nivele, ndoshta edhe më tepër, dhe që kjo lëvizje mbyllja nuk është se solli në një rregullim dhe nuk mund sillte. Përvoja botërore ka treguar që veset nuk zgjidhen duke mbyllur fizikisht godinën. Zgjidhen duke edukuar, duke ndryshuar, duke si thua se më pamë reduktuar, po jo duke i mbyllur. Në fakt këto vite kanë treguar që vazhdojnë thonë që vazhdojnë të ulzojnë edhe më tepër dhe si thua kanë kaluar në nivel digital, por kjo ndryshon gjë në drejtim të e vetë që kanë ndryshuar që paratë që merrte shteti, se paratë merrin kompanitë serioze, sot nuk dihet ku shkojnë dhe mund shkojnë fare mirë edhe për financimin e pjesës bio të liqme të shoqërisë, apo dhe për më shumë më keq edhe më frikësëm se kaq. Kjo gjë duhet ishte bërë që atëherë nga ana institucionit sportit, dhe jo sot në mënyrën që duam bastet, duam lekët, se këto janë nga njëse edo ankimet e kalamajve kur i merë lodrën, dhe në i farë mënyrë dhe më thënë nuk argumentojnë asgjë se pse ju i duhet lodra prapë në dorë. Jo, këto para ndoshta me ato që luajnë le të themi në mënyrën ilegale apo të jashtëligjshme, mund shkojnë më shumë edhe në këto kompani bastër që ndoshta luhet dhe që kanë qendra jashtë shtetit, apo edhe mund të qarkullojnë sërish në vendin tonë. Kompanitë basteve që funksiononin janë mbyllur gjitha dhe ato nuk kanë më aktivitet. Ndërkohë kur sot teknologjia ka bërë të mundur që mund të luash edhe me kompani që mund të jenë Azia, mund të jenë nëpër botë, mjafton të marrësh një mekanizëm teknologjik edhe ti mund të luash nga celular, mund të luash kudo, mund të luash duke thirrur dhe shokut. Pra është e pamundur, dhe këtë e kemi thënë dhe atëherë, është praktikisht e pamundur ti mbyllësh. E vetëm ai ndodhur e përsërisë që shteti ka dalë jashtë loja dhe sot mund të bëj kushdo çfarë doj, dikush kapet ndonjëherë, domethënë, dhe
evidentohet dhe mirë bëhet, po, po. Por kjo nuk e zgjidh situatën që ne pretendojmë. Ne pretendojmë, kemi pretenduar atëherë që këto duhet të jenë para në funksion të sportit, është e vërtetë që është një ves, po siç është duhani dhe normalisht në Shqipëri digjen çdo vit 600 milion euro nga njerëzit që pinë duhan. Pas një nuk njerëzit, domethënë kufizohen në moshën 18 vjeç nuk mund pinë, nuk mund pinë ambientet mbyllura, po nuk i thuhet s'ka më cigaren treg. Ose alkooli po kshu i cili është i tjetër tregus domethënë i shkatrues i qytetit. Pra reduktohet pirja, reduktohet përdorimi, po nuk mbyllet përdorimi sepse përvoja botërore ka treguar që kur edhe Amerika që tentoi ta mbyllte të ishte prohibicionizmi i famshëm i alkoolit, nuk e arriti dot që ta bënte këtë punë. Kështu që kanë zgjedhur edukimin, kanë zgjedhur reduktimin, ka shumë forma shumë efikase që të reduktohen, njerëzit që kanë probleme të mos lejohet të luajnë, por nga ana tjetër njerëzit duan të kenë një emocion më të tepër nga sporti, mund ta bëjnë këtë sepse është në e drejta një të rrituri që të bëjnë me paratë ato që ai mendon. Ndërsa nëse kalohet masa, atëherë kjo pastaj patjetër i duhet në hyj shtetin në organizma. Po. Për të përfuar këtë aktivitet. E kuptoj. Thënë këtë ose bër këtë analizë që dëgjova me vëmendje. Dhe po kërkohet hapja e basteve, dhe por të paktën nga ministria po përgjigjet që ka dhënë qeveria deri më tani është që nuk i kthehemi më atyre asaj katrahure me pikat e basteve me këto sallonet, por ndoshta po diskutohet ideja e legalizimit të basteve online. Tani si çfarë mendimi keni? Mund të jemi ose mund të jetë e mirë ajo pikë që të hapen sërish ato sallonet ku luanin të gjithë edhe duke konsumuar kafe apo vetëm kjo pjesa e online-it? Dhe çfarë ndryshimi ka nëse hapet njëra dhe tjetra? Shiko, ajo që un kam bërë atëherë si kryetar sepse isha zgjedhur nga ana e sportit pikërisht për të bërë një lidhje. Ajo që ne na duhet është që parat që qarkullojnë në baste, pjesa serioze, pjesa zyrtare atyre nëse hapet një ditë, ne ato të përfitojë sportit, sepse në fund fare kjo është një aktivitet sportiv, është një aktivitet që luhet mbi sportin. Kështu që nëse sporti sfiton para, mund të bëj çfarë do shteti. Dhe pikërisht ky është problemi që ne i themi ose ata që kanë dalë dhe tash kanë marrë flamurin e rihapjes së basteve, i thonë njerëz që bën shumë mirë që i kanë mbyllur, kjo është paradoks, apo jo, sepse nuk mund të thuash që bën shumë mirë që i kanë mbyllur, por pastaj hapin disa 2 lekë. Se kjo thotë ose atë se ke pasur vëmendje për të qenë i ndërgjegjshëm si po ndodhet diçka e gabuar, ose sot do të je kujtuar që kjo që nga e mirë. Realiteti është ky, nëse bastet reduktohen pikat po edhe online, se nuk është problem. Që e rëndësishme është që ta ky aktivitet të legalizohet, ky aktivitet të hyjë në sfuazën e shtetit, ky aktivitet bëhet në mënyrë institucionale, dhe pastaj para që mlidhe, nëse sporti merr më tepër se çka marr, ka marr shumë pak, do ishte shumë mirë. Por shteti kur e mbylli e mori parasysh koston e vet financiare. Që nëse ti sot i thua hapi bastet që t'japësh mua ca lekë, i thotë jo. Nëse i thua unë i dua bastet ti menaxhoj unë si sport, ti organizoj unë si sport, ti je mund ai që i organizon, dhe ty t'ja pjesën tënde në formë tatimi, kjo është një tjetër qasje, në besoj unë. Por nga ato që gjojmë vetëm një takim, apo thuhet hap një baste, se si, se ku, se pse, se nga. Dhe i shkojt i thuhet Ministrisë Sportit, nuk është Ministria Sportit që i ka mbyllu baste, nuk është Ministria e Ekonomisë, është Qeveria. E Ekonomisë dhe Finansave, po pa tjetë. Atyre ju duhet quar një projekt, atyre ju duhet quar një materiali plot, atyre ju duhet quar faktorët pro dhe se si ndimon në sport, atyre ju duhet shpeguar dhe si do eliminohen faktorët negativ, apo jo, me forma të qarta, të sakta, sepse vetëm kshu një shtet të dëgjon dhe pastaj merr një vendim që është pozitiv. Nëse thua... Si mund t'i menaxhoj vetë sporti, zoti Shyti, se kjo është... Si mund t'i menaxhoj vetë sporti dhe kush pjesë e sportit, ose duket... Do shta është ere parë që po e them nëse kam kohë në njërë më analitike, ideja ima është... Po pa tjetër. Si që kishte një kompani private, ose ishin shumë kompani private, një licencë mund ta marrë Federata e Futbollit, të ndërtoj një agjensi, si që ndërtoj kuqezim për të menaxhuar stadiumin, se nuk është një problem, përvoj pesish dhe institucionesh ka pa fund, sepse të gjitha ta specialistë janë zakonshëm të organizimit basteve të pjesës seriosesh janë akoma në Shqipëri, dhe ndërtojt një kompani e til, e cila në gjdo qytet të Shqipërisë, bashkëpunon me klubet e futbolit, në mënyrë që ato t'jen menaxhusit e pikave, jo
nuk do merret futbolli me organizimin. Futbolli do japi licencën, do marrë para nga licenca që jep. Por shumë nëse Durrësi do ketë 10 pika, apo jo, do licencën për 10 pika do ta marrë klubi Teuta. Dhe klubi Teuta do marrë përfitimin e vet nga pikat plus edhe nga qendra. Gjithçka është e mundur nëse bëhet diçka dhe nuk ka asgjë të paralizuar, sepse nuk do merret e përsis, nuk do merret federata me aktivitetin e basket. Federata thjesht do jetë institucioni që ka licencën dhe që këtë licencë e përdor siç Ministria e Energjetikës ka OSHE-n, apo ka KESH-in, apo siç një institucion tjetër ka një agjenci me qëllim fitimi, apo jo, nga cila mbledh të ardhurat dhe pastaj i përdor për sport. Është e thjesht nëse njerëzit unen, diskutojnë dhe bëjnë diçka serioze. Është shumë e komplikuar kur ti thua një shteti që politikisht ka vendosur mos ketë baste, hapi ti prapë se dua unë. Hapi ti prapë se dua unë është diçka domethënë që thash, nëse e ka thënë shteti më thoni hapë që të hapë, është ok. Po nëse shteti s'ka në plan të hapi, dhe ti thua hapi, duke u ankuar në për gazeta, apo në për tavolina hotelesh, kjo është e pa, si thuash, e pa efekt. E kuptoj. Shteti qohet në material, shteti qohet në mënyrë jo zyrtare, me ministrin e përmis, bisedohet, si thuash, underground, për të krijuar një lobbying dhe kur bien dakord palët, kur bien dakord palët, ti e publikon. Në këtë kontekst, mua më duket se ka disa individ që duan të dalin të mire për para sportit, duke e bërë që shtetin të keq, është njësoj si që ndodhi me ligjin e sponsorizimit, që u evidentuan disa që donin të bënin të mire, e toshin bëje ligjin ti, po si ta bëj, bëje si e ka bërë Kosova. Po pse nuk kur e shti e të bësh një ligj me juristët që ta bësh si që duhet, po paraqitë një material që nuk ishte fare koherent, pra, provoja ime gati 30 vjeçare në marrëdhënie me zyrat e shtetit, njëherë brenda tyre, pastaj edhe pranë tyre apo dhe jashtë, është kjo. Nëse qeverive të gjitha gjyrave i çon materiale në funksion të sportit, ja çon materiale të plotë, ja çon materiale si thua të bazuara, qeveri përgjigjen pozitivisht. Ju kërkua 3 orë edukim fizik në javë, qeveria e bëri. Ju kërkuan para për stadiumet, qeveria e bëri. Qeveria i bën, ju kërkuan para për projektin e shkollave, qeveria i dha. Duhet i kërkosh si që duhet, duke e bërë partner, jo duke e bërë kundështar. Për fat keq, kjo është një... Po, jo. Unë e kuptova se e kisha dëgjuar pak të që Bastet i menaxhove sporti, mu duke që diqme, po e gjithë kjo analizë që ju bëtë është që nuk e prek fare garën sportive, është krejt tjetër gjë ajo, dhe ju kuptova shumë qartë në logikën. Iko, më lejo, agjensia ku që zgjë bërisë që menaxhoj stadiumin, ishte agjensia krijuar nga federata me 30% shtetë. Po, agjensi, qëllim, me i funksionim ekonomik, financiar, strukturor, në ndërtimor. Pra, çdo shoqat, si që është federata, mund të kryoj një struktur ekonomike që bën një biznes, është pjesë e ligjit, është ka si problem për të. Mund tjetë federata brënda, mund tjetë komitetin pik, është ministria, pra kanë bordi i drejtimit. Dhe bën këta aktivitet, nuk ka punë fare ajo me pjesës bire. Regulli nëmër një duhet jetë që ndeshjet shqiptare nuk krynë në kodit. Po, po. Që mos kesh asnjë lloj keq situash përdorimi të kësaj. Federata mund ta bëj komi, po ti ligji mund ta bëj komiteti olimpik, që të marrë një licencë edhe ti bëj ai. Shiko, kemi aq shumë ekspertë përsërisë, unë njoh edhe personalisht. Ti je zakonshëm që mund ta bëj këtë gjë. Dhe neve kishim një kompani që po mundoi ty në online ku mbyllën bazat. Kompani shumë serioze që kishin investuar 12 milionë euro vetëm garanci. Pra dhe ajo online mund të funksionojë. Gjithçka mund të funksionojë nëse bëhet jo me përplasje, nëse bëhet jo për show, por nëse do realisht të zgjidhësh problemin. Mund t'i thua shtetit bëje ti dhe mje mua ca lek, po unë besoj që është më efikase ta bësh ti dhe t'japë ti shtetit 20% të fitimit si që jetë gjitho kompani tjetër kur realizon një biznes. Dhe jo të presësh ndim nga shtetit. Unë besoj që sporti shqiptar si një struktur shumë kapilare, e cila ka në gjitho edhe fshatë të Shqipëris, ka një ekip, një klub futbolli, apo një nuk është... Ok, kemi një shkurtër shumë vogël sinjalit, po e dëgjojmë me vëmendje propozimin e
zotit shytin fakt që kjo mund bëhet edhe nga vetë sporti. Po, zotit shyti, e fundit për ta për mbyllë se patin shkute shumë vogël. Pra, kjo nuk duhet a... Ja, e kemi sërish atë ngecin e vogël të sinjalit, megjithëse e gjithë ideja e apo diskutimi që bëhet pra për rikëtimin e basteve sportive, momentalisht është folur që të legalizohen vetëm ato online, jo salonet e basteve sportive, por zoti Shyti pra propozon që këtë mund të bëjë edhe vetë sportit, të mos prek fare garën sportive, absolutisht ndeshjet e kampionatit shqiptar për shembull të hiqen nga pikat e basteve dhe nga mënyra pra që të vendosen baste dhe klubet, qoftë ato të kategorisë superiore, të japin 1% shtetit shqiptar. Jemi zoti Shyti për ta mbyllur, ndoshta më dëgjove dhe unë bëra një lloj sqarimi të vogël të asaj që ju tha, po për ta mbyllur. Duhet ta mbyll që drejtuesit e federatave për këtë gjë janë. Nuk janë për të marrë role teknike, janë për të gjeneruar ide, janë për të gjeneruar projekte që sjellin më tepër para për sportin e tyre. Dhe kjo është detyra primare dhe për këtë duhet të fokusohen shumë më tepër se sa për detaje teknike që lidhen pastaj me pjesën tjetër specialistëve të sportit. Unë besoj që nëse bëhet në formën e duhur, ky shtet e përsërisë që është sensibël kur di se si ti t'ia paraqesh projektin, do ta marrë në konsiderat sepse do jetë me të vërtetë një gjë në suport në mbështetjet e sportit. Këto para në fund që të shkojnë në drejtime të paditura, në llogaritë, në kaunte, domethënë në baste të paditura, le të ngelen dhe të kontrollohen dhe le të monitorohen dhe të shkojnë sportit dhe jetë ndihmë e zakonshme. Ishte. Faleminderit shumë. Muam duket si ide interesante, ndoshta do të ta vjedhin, po. Jo, po edhe këtë hapjen e basteve ide e vjedhur, sepse unë kam thënë që pa u mbyllur që duhet hapet. Po s'ka si, kur vjedhin gjëra të mira si puna Einsteinit që tha kanë hyrë ai duhet të biblioteka çfarë lexoj. Kështu s'ka si problem leta përdojnë edhe këtë se për të mirën e sportit është, nuk ka nevoj për autorësi. E kuptoj. Faleminderit zotë Shyti, kënaqësi.